Ju jeni 3 student të Universitetit e Europës Juglindore dhe jeni shpërblyer me një mirënjohje. Çfarë do të thonë kjo mirënjohja për ju? Kjo mirënjohja për ne ishte një eksperiencë më thon shumë e re, pasi që puna çfarë bëm ishte jo nuk ishte domethën punë normale si e bëjmë çdo ditë. Pasi që punum 36 orë domethën nuk fletëm, nuk bëm se ashtu ishte tema e krejt kësaj. Domethën çfarë bëm? Qedonia është mbajtur në 4 vende, është në Tetovë, në Shkup, në Manastir dhe në Ohër. Sa projekte u prezentuan për këtë qytete? Aty u prezentuan 8 projekte. 8 projekte ku marrën pjesë dikun 70 studentë. Ne ishim, domethën, grupi më i vogël aty që punoishim, ishim vetëm 4 veta. Edhe të kualifikuam automatikisht për garat globale të NASA Space Apps-së. Do thotë në momentin që analizimi i asteroideve, këtë ne si projekt, domethën, NASA na jep si ide, është një nga 30 ideja që ato i japin në webfaqen e tyre që u shpallën një ditë para garave. Gjithë puna, edhe pse kishim pak kohë, mundum se jemi sa më të organizuar. Armendi bënte i mori të gjithë të dhënat nga databaza e NASA-s, mundonte faktikisht mundoshte ti konverton ato në të dhëna reale që mund unë edhe ylli ti shfrytëzojmë në webfaqen që realizuam. Përderisa këto të dy ishin të marr me këto punë, unë isha tu e tu i dhanë një form, ta them, projektit online. Edhe faktikisht gjithë ecuria shkoi në këtë mënyrë, do të thënë se kush marr punën e vet. Jo, ishte shumë ishte rastësisht, do të thënë ulëm mëngjes në kafe, hajde ta diskutojmë, do të thënë çfarë mund të bëjmë, çfarë. Edhe kishte disa projekte, do të thënë ishin ndara, do të thënë prej sa të rënda mund të jenë në kategoria. Në fillim kishim një projekt tjetër pak më i lehtë, po tham bëjmë diçka pak më kreative, bëjmë diçka më të re, e cila nuk është. Edhe pastaj u ndru projekti edhe nisëm, domethënë, me vizualizimin e asteroideve. Ide sa neve na jep vetëm një koncept. Për shembull, vizualizoni asteroidet. Kret pjesa tjetër duhet bëhet nga ne. Edhe faktikisht nga kret të nominuarit nga gjithë bota ka realizime të ndryshme për një çështje. Domethënë, vetëm për një çështje ka shumë realizime të ndryshme. Edhe realizimi janë është një ndër 25 realizime që në kryin, dhe më thonë, në barë botën. Cili është qëllimi i këti projektit? Qëllimi ishte i këti projektit të asteroidet i bëjmë një sa më shumë vizuele për njerëzit dhe të arrisim vetëdijen njerëzve se ato kanë një rrezik potencial për të shkatru planetet të tjera, si për shembull Tokën mund të shkatrojnë. Cilat? Si këtë, në këtë temë, do më thonë, e menduam se pas kësaj mund të shfaqim një simulim virtual 3D të quaj, se si do duke një sulm i një asteroidi në tokë, do më thonë, si cila do jetë ecuria e tij, impakti, si do ta godet tokën. Nuk mund ta projektojmë se ku do ta godet, ajo është një informatë e panjohur, por vetëm mund ta shfaqim, domethënë, goditjen edhe rrezikun potencial. Gjithashtu në projekt na mungon edhe kjo pjesë që mendojmë në të ardhmen ta implementojmë se të mundohemi në mënyrë edhe në mënyrë tekstuale për çdo asteroid të japim informata sa më shumë për njerëzit, por jo informata. Informata i bën shumë të fshehta, domethënë nuk jep shumë informata se si do shkojë gara ose a duhet të shkojmë diku ose jo, domethënë ata i bën krit për vete që në momentin kur të duhet diçka të bëhet të jetë krit spontane dhe që të matin se sa jemi të aftë në për atë punë, domethënë ta bëjmë në një kohë të caktuar, se edhe vetë kjo hakathonis, si them ne, u mbajt vetëm 36 orë, domethënë kishim vetëm 36 orë punë çfarë mundeshim të bëjmë. Edhe një thirrje domethënë kritëve të rive çfarë dëshirojnë ndonjëherë të merren domethënë me këtë lëmi, se domethënë ka potencial për të zhvilluar domethënë munden që të punojnë. Edhe mund të mbrihet, domethënë, edhe nëse nuk shem në Zvicër ose në Gjermani, domethënë mundena edhe prej këtu të arrijmë diçka mjaft të madh.